drejt të zëdhënësës antikorrupsion në Selinë Eri, themelimit Gent Evangjeli. Ndjekim së bashku. Për të shmangur konfliktin e interesit. I vetmi kujdes që tregojnë është për të fshehur plagoset që bëjnë, siç është rasti i bashkëshortit të ministres Delina Ibrahimaj, që u arkivua nga policia pas presionit politik. Ibrahimaj duhet të ishte dorëhequr tashmë nga detyra publike për shkak të fshehjes së veprës penale të kryer nga bashkëshorti i saj. Bashkëshorti ka disa aktivitete private. Referuar vetë deklarimeve pranë ILDKPI, bashkëshorti i saj Andri Përparim Ibrahimaj rezulton: 1. Drejtues në hotelin luksoz me pronar babajnë e ti, Atlantid, hospitaliti në Qeparo në bregun e detit. 2. Pronar i subjektit tregtar Baqja SHPK me objekt ushtrim aktivitet bar restorante të tjerë. 3. Pronar i subjektit tregtar Red Field Farm SHPK me objekt mbjellje, kultivim dhe tregtim fruta perimet lojve të ndryshme e tjerë me adresën Kurbin. 4. Pronari subjektit tregtar Te Baqja SHPK me numër tjetër identifikimi, por objekt e adresë të njëjtë ushtrimit të aktivitetit me sa më lartë. Me qënë se ligji për konfliktin e interesit vlerëson se, kur aksionet e pronësisë të regjistruar në emër të personit të lidhur me zyrtarin, në këtë rast në emër të virit dhe bashkëshortit të ministres, vlerësohen njësoj si kur të ishin të regjistruar në vetë emrin e zyrtares Ibrahimaj, është koha që Delina Ibrahimaj dhe familjarët e saj të sqarojnë opinionin publik dhe spak lidhur me: 1. Burimin e të ardhurave dhe procedurat e kalimit të pronësisë të pasurisë numër 129113ND, volumi 12, faqe 187, zona kadastrale 3095, Qeparo, Vlorë, si dhe procedurat ligjore që undoqën për ndërtimin e hotelit. 2. Arsyen e shkeljes me vedije të ligjit me qëllim përfitimin personal dhe familjar. Faleminderit. Ndoqëm denoncimin e zëdhënësës antikorrupsion në Selinë Eri, themelimit Gent Evangjeli, për bashkëshortin e ministres Ibrahimaj, Andri Ibrahimaj, ku deklaroi zonja Evangjeli se prokuroria ka fshehur dosjen e tij dhe nuk është marrë konkretisht me dosjen e tij.